Turqia shprehet se, nëse grekët duan luftë me gjeopolitike, u bën kërcënime të drejtpërdrejta, me analistët që deklaruan se, nacionaliste të deklaratave të tij. Edhe më shqetësuese është përpjekja për ta lidhur Greqinë me konfliktin në lindjen e mesme. Në këtë kontekst, u bën akuza të pabaza kundër Athinës, me të njëjtin analist që pretendonte se Greqia po kërkon të përshkallëzojë një konflikt më të gjerë midis Turqisë dhe Izraelit, një pretendim që nuk bazohet në asnjë provë të dokumentuar. Retorika kulmoi në karakterizime ekstreme dhe ofenduese, të cilat shkojnë përtej çdo kufiri të diskursit politik, duke intensifikuar mëtej klimën tashmë të ngarkuar mes dy vendeve. Ky incident nuk duket të jetë një rast izoluar, por është pjesë e një taktike më të gjerë komunikimi të vërejtur në një pjesë të medias turke. Instrumentalizimi i krizave ndërkombëtare dhe lidhja e tyre me marrëdhëniet greko-turke funksionon si një mekanizëm për mobilizim të brendshëm, ndërkohë që ruan në të njëjtën kohë një narrativ rivaliteti, duke rënduar mëtej mjedisin tashmë të ndjeshëm gjeopolitik të rajonit. Mast Channel. Please subscribe.